Ja pra sotë në datën 31 të muajit të parë vitit 2015. Gjindem i Slovite, aroni jo në Reza. Kemi orbi apo shpinë për herë, e shala e kësat me kanë kike për sa me kanë kike. Pronim, shoshnia më kryu me gjatë i gashen, e që të li, unë dulli me sharki, beca, violin, ami, harmonik, edhe në hoti me dhe. Hajde për hajre, isha Allah me këzim edhe një nip e paska tash. Pa musafir të jem gazit e kusherete, i që s'ketë nga, sërvet nga gashen, a gazin, zonin. Bojë rrit një ahë. E sëndatit, vane e sëndatit, me mërë. E shumë këto, zëtë të bërë qëtë isha Allah me këzim gjithmo të dhimë.